Adish, tregoti mu jam mirë as jam mirë. Zoti modh. Ej, zot. Si kupton gjëra dhe ashtu duke, ej, zot. Hajde t'jo. E, zote vlad. Ajde, shkoj, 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 shkoj. Ajde, Gabri, që për i gjumë? O, zote vlad. Shnajgjeti, thua. Këtë ditë shnajgjeti. U shkëpët lisja? Dhe më zënë, ju të parët? Ju të parët, ju ata? E, po pësa? I kemë banjë, pësa. E ka kapë se kleti. O, qërë thua? Për e pra o të fëruar. Kur ka ndodhë? Po këta tjerët. Se është ka dalë edhe në tonë. Albi, ku ka ndodhë mikrofoni? Nuk e të gjova. Janë dje këta? Janë dje këta. Jo, për dërsa u dojnë këta. Sa më to e ka neqë, për? Se di. Po pra. E, po, logike që? Të jetë a ishin. Lisi. O, Lisi, për të për të më. Një kërë. Po, pra. Po, bere qita të sakrifit. Ka që, jo, po e më në të me zorë vëgjisja. Po, nuk vëtes mërë të gjithë, po e më bërë. Po, e pra. Po, ato janë, ato pide, pam shumë mirë që e voshë. Sa? Ajo likja kërë e zio vërë. Ata kanë fituar. Ata ishin këtu në gjumë, ku zjoshin. Po ti seriosisht e ke dyunë që të të mendja në ato këti më? E kërri pak muzikën, një zhute. Po di unë që se mba ndot, që si zjohet aj. O zimër do të kapesha, se kuptoj. Po pëse më vetëm unë po fjasë këtu? Ambjetet e tje. Wow! Zira, për ullur, shumë të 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 Në të regon lartë. O, zotë i matë, zotë. Ertë, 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 ertë. Në lini se sa po jemi zgjuar edhe nuk tua në një qëj. Vërë, vërë. Së kështë që jemi, po. Kështë e kome i përë një në tjetëri. Dhe së kështë duhet të falë. Vërë, vërë, ush, ush, ush. I damë kështë, licencën dhe. Ah. Ha, kush më tiri?
Lisa i nat më vjen bre me me Lisi, ajde, Lisi, ajde. Kujdes të cepin nga sjena, së të është rëgullumje. Ja, të shef. Ja. Të tu. Ja. Bravo, bukur. Shumë bukur. Të lutem. Shumë bukur, asë bukur. Të sirtari i dytë, Julie, të dhoma grimit. Sirtari i dytë ande nga lavamanet, ati ku rri unë zakonisht kur grimon. Më futesh në dhomë në grimit? E fundit fare, ne? Jo i fundit, i para fundit. Ke hape, dheri në fund dhe në cep ke dorezat në bështjela top. Merë një dhe futet. E unë lava. Ishte e pa mundur. Juli, vendos mikrofoni. Pa ti dhe më shajve të tërë i katë kjo dhe sot më bërë. Më shku të fazë në emri. Aha. Më rejë të jetë sanë? Super hajë. Me qenë që të më bërë. Fërë, shumë. Shumë nice. Realisht. E të lashë më shtetë? Më është. Vesh do punën, Dani. Dani mund të ndërrohesh. Po deshë në një gjithë tjetër më pëtë. Në gjithë ata të urej një ditë shumë të parë. Edhe gjithë pozitivit. Ashtu dhe të. Edhe ta hiqesh pak atë në energjinë. Iko Graciano, iko, o Gracie, o Gracie. Vazhdare. Vazhdare? E, në, vazhdare. Shkër, shkër. Aj, rëndërshonë. Shëftë. Opa! Tak, čakám. Čau.